Kanceri i gjirit është ndër më të shpeshtit që prej gratë në Shqipëri. Rreth 32% e atyre që vuajnë me kancerin e zë kjo sëmundje, e cila duket se nuk do të gjej qetësi, por mjekët këmbgulin se trajnimi specialistëve të kësaj fushë me standardet më të reja të trajtimeve është një domosdoshmëri. Unë mendoj që spitalet tona akoma nuk ekzistojnë standarde. Shifrat e sotme nuk tregojnë që heqja shpëton njeriu. Heqja në kohën e durr shpëton një femër nga kanceri i gjirit. Trajtimi me të gjitha standardet, me gjitha medikamentet e reja që po vijnë, shpëton jetën e grave. Mjeku kirurg Arben Kuçani, i cili prej vitesh punon në Austri, tregon madje edhe një nga rastet kur kanceri nuk është diagnostikuar, edhe pasi pacienti ka shkuar te imazheristi. Për fatin e keq, kam pas këtu femra që kanë qenë 2 muaj përpara ke një imazherist, ke një mjek, dhe i ka thonë çdo gjë në rregull, dhe vin këtu dhe më gjen një kancer 2 cm të madh. Kjo tash nuk ka më me pacientët të bëjë. Pacienti e ka bërë punën e vet, ka ardhur edhe ka thonë të lutem shikoj se më dhem këtu, kam një shqetësim, ndjej një ndryshim, pra gjithë propaganda mjekësore e boni punën e vet. Tani është puna jonë. Mjeku apelon që shteti të ndihmojë specialistët e onkologjiku që të marrin specializime për të sjellë në Shqipëri standardet në mënyrë që jo kushdo të merret me trajtimin e kësaj sëmundje.